ndërbeteja, e që u qëndroj me heroizm çdo armiku e presioni imperialisto-revizionist. Enver Hoxha aron çdo vatër, në çdo zemër të Shqipërisë. Shkruen nga të gjithë anët e vendit, në letra, telegrame, mesazhe, që vinë çdo orë e çdo ditë në Komitetin Qendror. Vepra e shokut Enver do të ndrisë edhe në brezat që do vinë. Do të mbetemi kurdoherë ushtar të partisë. Ligjëron populli me mira vargje. Sa të ketë Shqipja jetë, emri, vepra jote stret, është partia mal në këmbë, është një popull zemër shkëmbë. Telegrame ngushëllimi vin nga partitë motra marksiste-leniniste. Jemi të vetëdijshëm për boshllokun shumë të madh që krijon vdekja e Enver Hoxhës në radhët e proletarëve të gjithë botës. Ai është luftëtari më i shquar, më largpamës dhe më i kuqëzimshëm për çështjen e zhvillimit të punonjësve dhe popujve të shtypur, luftëtari pa lodhur për idealet e marksizëm-leninizmit. S'mbeti njëri pa shkruar një varg, një letër, një telegram të përzier me lot. Sa të vegjel që nga nësot sheshet e tua, Tiran. Edhe ti, o sheshi Skënderbej. Edhe ti, sheshi Avni Rustemi. Edhe ti, sheshi që Mënstafa. Sa një sofër duke njësot. Nuk i nxen dhjetra mirat bulevardi Stalin dhe shetitoria dëshmorët e kombit. Nuk i nxen sot tipografët, ushtarakët, nënat e zemër përvëluara dhe artistët, gjithë popullin që humbi njeriun e tij më të dashur. E nuk largojnë dot nga malli, nga dashuria e dhimbja. Erdhën nga Gjirokastra me zemrat të coptuar anet, qaq shumë ai deshi. E prisnin të takonin e të shmalleshin, të pinin një kafe sofateve, të këndonin. Por kënga mbeti pambaruar. Personaliteti i shquar grek Manolis Glezos
vendos një kurorë me lule dhe bën homazhe. Manolis Glezos i paraqiti ngushëllimet më të sinqerta shokëve të luftës së punës dhe të familjes së shokut Enver Hoxha. Vargu gjatë njerëzve s'ka të mbaruar. Kaj të shkurtra këto dit, kaj të gjata këto net dhimshme. Jehon e gjerë në shtypin botror. Ditësi e kombëtare shpallën Vietnami, Burkina Faso dhe Kambodja. Asambleja e përgjithshme, organizatës e Kombeve të Bashkuara, personalitete të ndryshme shtetërore e politike të botës, miqë dashamirës të shumtë të Shqipërisë, nderojnë figurën e shquar të Enver Hoxhës dhe vlerësojnë lart veprën e tij. Një jetë kushtuar çështjes së lirisë dhe paqes në botë. Personalitet që ka hyrë në historinë e Evropës. Një revolucionar kaq i madh do të qëndrojë gjallë në historinë botërore. Mëngjesi erdhi i trishtuar në rrugicat e ilegalve. Peshën e rënd të dhimbjes se ndjen edhe kjo shtëpi e vogël, ku Enver Hoxha projektoi udhët e së ardhmes. Isha ditë pushim në shtëpi, erdha duke qarë zbath, pa veshur, si qisha. Më futa mrena hapa derën, qarë, me lurin, fuz, të volinën, penën që i kapi shokën ve. Edhe lërë dritën si shë zakon dritën, ndezës këshu. Ku erdi shokën ve në tetë në dorë. E përqafova më dha dorën, ullë në tavolinë, shikon të lartë e poshtë. Për shpinë që ishe të me lullë, kujtojshë dhe ti shokë të vetë. Po pra të shi, do të avim fesët, jo se s'kimi gëzim, po e dhejmë në kemi shumë të madhë. S'kimi shokën e mërë praftë, për fjalë të ti, e për rësit të ti, që kemi brezë në zbrezë, në zemërë. Shofë e kështë e sëndë të në rejnë. Jo se të shofë e nëse të shofë ati. Së më mirë dhe menjë, mos e mund të të shofë në njerës. Së unë e këmë pasë qënë një njëherë di, po mund të kemë qekë 20 herë e mo me të këmë qënë. Në konë greja se në këshilë të përgjishëm. Kër ishe në klasë të 4, unë e takova në rrugë atë dhe përqafuam me madhë shumë të madhë. A i nga pyriti se si veni me mësime dhe nga tha në fund të bisedës tonë a i nga tha që ti bënim shumë të pala prindër. Dhimin që nga shkaktovi, vdekja e udhesi tonë, dashër shokët e Enver Hoxha. Shpiti roj thedhë, ne këte dhimin të da këtemi fort. Ky është betimi gjithë rinis dhe i brezit tonë. E sot jemi të rinjë, parë dhe atër kur flokët në e zbardhur, nuk do të harojmë këtë ditë. Do t'ja lem trashëgim brez pas brezi, fëmijëve ta, nipërve, ndesa, kujtimin e ti, dhe do të vazhdojmë rrugën e ti, ashtu si që punoj dhe luftoj dhe. A i do të roj në zemrat të dona dhe të fëmijëve tanë, si do t'i themi ne fëmijëve, qëfar do t'i themi atyre kur të shkojmë në shtëpi.
Që e presi me mahu, gjatin e në verit. Nuk e bunë për një marë. Nuk e besoj që ka vdek shogu e në verhoxha. Kam kujtimi në vitin 1969, kur më dha dekoratën heroj punës socialiste. Më kapin për qefoj, edhe më tha ta majsh me nërë. E premtova që do punoj, do shumëfishoj forcet e mia, që zbatoj çdo gjë që më ngarkon partia, edhe porositë e tuaja shoqëndër. Është e pamundur të mbajnë lotët. Ne lindëm në epokën e Enverit,